Për llogaritë e Ligës së Kombeve, kombëtare shqiptare do të zhvillojë dy ndeshjet e fundit nga katër gjithsej kundër Izraelit dhe Islandës, konkretisht me 24 dhe 27 shtator. Trajneri i ri prej disa ditësh dihet që duhet i bëjë llogaritë pambrojtësit Berat Xhimshiti, Marash Kumbulla dhe Kastriot Dermaku, por edhe pas shpalljes së listës me të grumbulluarit ka patur të tjera dëmtime. O partite non difficili, ma partite determinanti. Nuk janë dy ndeshje të rëndësishme, por janë vendimtare. Mungojnë lojtarë thelbësor, por ne do t'i bëjmë llogaritë me atë ekip që kemi në dispozicion. Çekiçi dhe Baret do vinë në grumbullim pavarësisht dëmtimeve, por do shohim nëse janë të disponueshëm. S'dua të ankohem, por në ndeshje vendimtare po rastisht të kemi shumë të dëmtuar. Ndeshjen e parë kombëtare do ta luajë përballë Izraelit me 24 shtator në transfer, një kundërshtar që në Air Albania na mposhti me rezultatin 1-2. Tutta la considerazione che abbiamo per l'Israele perché abbiamo visto che è una buona squadra quando ha giocato qui. Izraeli është një skuadër e shpejtë dhe e aftë teknikisht, por nuk do të bëjmë gabimet e ndeshjes së parë. Mund të them se kombëtares kurrë nuk e ka munguar harmonia dhe se jemi ende në garë për vendin e parë. Pas dy ndeshjeve Shqipëria renditet e treta në grup me 1 pikë dhe në rast se kërkon kreun duhet me patjetër fitoria në Izrael, ndërsa më pas mund të bëhen llogaritë me Islandën.